Në projektin e opozitës për hapjen e partisë, Lulzim Basha ka takuar demokratët e TPLN-s, të cilëve i bëri thirrje për bashkim si mënyrë e vetme me largimit të kësaj qeverie. Duke u ndalur në gjendjen e vështirë ekonomike, lideri i opozitës tha se qytetarët po kërkojnë ndryshimin e qeverisjes dhe Partia Demokratike sheh si mënyrë valën popullore. Premtimi ynë kryesor nga shqiptarëve është që së bashku me shqiptarët e ndeshëm, që janë shumica absolute këtu, ne do ta përmbysim të realitet. Do ta përmbysim duke marrë pushtetin që ka kjo pakicë e duke ia dhënë shumicës të cilës i takon, është pushteti shqiptarëve. Për kryetarin e Partisë Demokratike, buxheti duhet i përgjigjet nevojave të popullatës. Ka ardhur koha që ne të kemi jo thjesht një ide, por regjistrin e plot të familjeve nevojë ekonomike, të të papunëve, me qëllim që buxheti ynë që ditët tona të para ti përgjigjet këtyre nevojave, ti përgjigjet këtyre sfidave. Familjet ndihmë ekonomike 200 kW për muaj do të kenë falas të paguara nga buxheti i shtetit. Për kryetaren e opozitës, largimi i Ramës nuk lidhet vetëm me rotacionin politik, por me kthimin e pushtetit në duart e qytetarëve, për t'i shërbyer më mirë të varfërve, të papunëve dhe të smurëve.